Nxënësit që përfundojnë ciklin e detyruar 9 vjeçar i nështrohen provimeve në muajin qershor. Sezoni provimeve nisi me gjuhën e huaj për të vazhduar më vonë me lëndën e gjuhës shqipe dhe në mbyllje me matematikën, që është te provimi i fundit. Referuar urdhrit të Ministrisë së Arsimit, kohëzgjatja, monitorimi dhe vlerësimi i testeve për mini maturantët u nështrohet me të njëjtat rregulla si provimet e maturës shtetërore. Nxënësit i nështrohen 50 pyetjeve me alternativa dhe shtjellime për 2 orë gjysmë. Paraqitja në shkollë bëhet 1 orë gjysmë përpara orës 10 kur nis procesi i votimit. Ata që s'mund ta marrin dot minimumin e pikëve për të qenë kalues kanë mundësi për t'i dhënë ato në sezonin e vjeshtës, i cili zhvillohet në fund të muajit gusht. Adrianet Televizion kanë ndjekur nga afër procesin e votimeve që u zhvillua në qendrën e provimeve në shkollën Marie Kaçulini, Kushtrimi i Lirisë, Qemal Mici dhe 14 Nëndori.